Dhe ja kur rikthyem në studio për të vazhduar me diçka tjetër dhe diçka të bukur. Tani do të kalojmë pak në muzikën klasike apo në qetësimin në muzikën e cila qetëson shpirtin. Isha prezant vet atje në koncertin e violinistes Sihana Badivuga, e cila me të vërtetë dha knaqësinë apo faktikisht duroi knaqësi shumë vetave të cilët ishin atje. Prezant më bë çefi te masë pasi që kishte të pranishëm shumë, salla ishte mbushur. Me të vërtetë ishte shumë bukur. Koncertet do ta mbaj mend, pasi që me të vërtetë ishin edhe vepra të cilët ishin mjaft të bukura dhe është koha faktikisht për të gjithë juve të cilët nuk e keni pas rastin të shikni këtë ngjarje, do ta shohim tani së bashku. Thank you.
Zotri Blerim, si ka luat zante? Po, si me kalu me si anën të njëtën, me si anën jemi bashk. Sonde kisha pak emocione për ta, por mi po jam i sigur. Se si anën atash është në pjekonin matë madhe artistike dhe si anën me të vërtet të regoj sonde një nivel jo evropian, po botëror. As i violinist nuk kemi këtu në këto troje. Nuk kemi, besor nuk kemi. Nuk e thëmë se është imja, shoqë e ime, po nuk ka. E kështu që si anën sonde shkëlqeu, diamant ishte mbrëmjes dhe u pa dhe ovacionet në publike dhe orkestri si u sill me ta dhe krejt të gjithë dirigenti, të gjithë ishin në vend, në më thonë, si që duheshte me qenë. Dhe kjo është diçka të mbure me një shqiptarët, me një soliste që në përfaqëson dhe në, si më thonë, mburemi me ta. Edhe kemi një si diamant. Kjo është të tëra, mes janën jetoj gjatë ko, punojmë me ta gjatë, dhe e di se si është puna e saj dhe si ka shku puna e saj, po ja, si që përshifët, gjdo send vjen në vendin e vetë dhe të regohet kualiteti. Kjo është pikunia ma e madhe e saj, të shtash është soliste botërore. Ishte për mua një knetësi e veçantë, ishte një interpretim fantastik i violiniste si Hana Bativuku, unë e për cilat e kohë të gjatë, dhe lumnesi kom që e kemi, si dhe mështu në Macedoninë që shumë pak kemi raste që të ndëgjojmë, kjo ishte ka bandere dhe filharmonisë Macedoninë që e kaftuar dhe e pati ju. Unë nuk e kam shiju një aplaudim aqë të gjatë, tri heru këthy në skenë, dhe më dhënë si Hana, edhe Macedonët e shijuan, si do mos dirigenti japones që ishte. Tregoj i kvalitet, tregoj i cilësi, tregoj i profesionalizëm, me gjithate si Hana është një shkoll e veçantë, e cila gjithmona ka befasuar, por sante edhe unë jam, nuk e di, së thëmë, jam shumë e knaqër me interpretimin të cilën e shijuam të gjithë sot në salë. Qëka të them, ishte një emocion i veçantë, pra jo u pa edhe prej publikut, sepse me siguri nuk e kanë dëgju publiku shkupian, mirë po sonë të kishte mjaftë, dhe me thamë, publik edhe nga Prishtina, nga anë mban, dhe me thamë, troje tona, dhe ishte një knasi, sepse ajo me atë violinën e saj, dhe me thamë, tingujt e saj ishin të kristalta, pra unë besoj që keni kamerat televizionit të të tregoj, dhe është një, si të them, sonte jam djeshëm krenare, që jam mikeshe si Hanës, që jam shqiptare, sepse u pa që ne jemi një kombë, një popull mjafti talentuar dhe mjafti luftarak, pra jo vetëm me atë pjesën e parë që ishte shumë revolucionare, të themi, kurse në pjesën e dytë të regoj një melankoli, një romantik, të gjitha elementet e muzikës cilët ajo ka në muzikë brenda, mirë po violina e si anës tinglon ndryshe, sepse ajo dhe me thanë din ta merë me vete, edhe jo vetëm instrumenti, por e gjithë publiku, dhe me thanë gjithë publiku buqiste nga aplauzi dhe nuk din të dhe me thanë të ndalet. Shumë bukur ishte një fantastike, duke marë parasysh se profesisha si Hana, dhe me thanë është profesisha ime në Tetovë, dhe ne të gjithë studentëm erdhëm këtu të përkrajmë dhe ishim te i masët e luntur dhe krenar, dhe shpresojmë se sa më shumë koncertet të mbanë kështu të profesorve tanë shqiptarë dhe në fakultetin tonë që na japin shumë ndihmë dhe na mësojnë. Zotja Sion, ishit fantastike, ovacionet ishin të shkëlqyera. Si do t'i falënderoj të gjitha ata të cilët ishin prezente sot? Radhë të parë publiku ishte fenomenal. Prania që madhe e rinis, në me thonë studentve të mirë, naturisht edhe studentve gjithë nga, si nga Universiteti Tetovës, ashtu edhe nga Universiteti Prishtinës, dhe nga Gjakova kërar, dhe nga vendet të ndryshme, me të vërtet, a i fluid ndi është indërsel, kështu që për këtë arsy, falenderoj gjithë që kanë qenë prezent, kanë kriju ata një atmosferë fantastike që unë, ta jap një farë mesajin e këtyre veprave që janë kolosale dhe që janë aq të kapshme për publik. Unë besoj që tani shumica e shikuesve do të pyesin se valla do të vazhdojt këj koncert në ndonjë vend tjetër pasi që ishte për të mbajtër men. Po do të nëse ka ftesa prej qendrave tjera, pse jo, këto janë vepra aq popularizuara. Mendoj, mungon një agjenci koncertale që si në Macedoni, ashtë në Shqipëri dhe në Kosovë që të miret me promovimin e sitrinve, ashtu edhe artistve më që jonë me përvoj,
dhe që të rëmë vlerat e mirë filta, në me thonë që një koncert reprizuar parëm 10 herë në rajon, por edhe në salat koncertale evropiane. Doat ju marrë dhe shumë kohë, ju faleminderit shumë që po kontriboni për kulturën shqiptare. Juve që jeni aqë prezent televizionit Nisteni në Macedonis, që është aqë prezent në ngjarjet kryesore, kulturore, po sa qërishtë ka bërë shumë këtë kohë për një periud kaqë shkurt për promovimin e muzikës klasike. Faleminderit shumë.